Shikues të nderuar, përshëndetje, mirë se erdhët në Klik, emisionin debatues në Radio Televizionin 21. 28 nëntori, duke qenë festa e të gjithë shqiptarëve, është datë e shënuar në kalendar në Shqipëri, në Kosovë dhe jo vetëm. Në fakt është një prej atyre datave që shqiptarët i përbashkon dhe zakonisht është një prej atyre datave që merret për krahasime dhe referenca historike, pra kryesisht tentohet të shikohet nga e kaluara. Megjithatë, sonte kemi vendosur të shkojmë në diçka ndryshe, gjithnjë duke mbetur brenda frymës festive. Do të flasim për atë që quhet identitet bashkohor shqiptar, do të flasim për atë që i karakterizon shqiptarët tani në kuptimin kulturor, identitar dhe politik, pas parasysh edhe zhvillimet e ditëve të fundit në raportet ndërmjet Kosovës dhe Shqipërisë, por edhe zhvillimet e kohëve të fundit përgjithësi në rrafshet tjera. Këto dhe tema tjera do t'i trajtojmë në studio, duke nisur nga ajo se si po e festojmë edhe se si në fakt spaku rreth festës së madhe pajtohemi të gjithë konsensualisht, është me çka do të merremi në emision. Do të prezantoj në vazhdim mysafirën dhe cilësinë e opinionistit, fillimisht në të majtën time sonte Dashamir Bërxulli. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Në të majtën time është edhe shkrimtari Albatros Reshaj. Përshëndetje, mirë se erdhe. Faleminderit shumë për ftesën. Në të djathtën time përballë tyre eksperti i integrimeve evropian Avni Mazreku. Përshëndetje, mirë se erdhe. Mirë se jeti lartë. Storia hyrës është materialit që është transmetuar edhe në edicionet informative, i përgatitur në fakt nga kolekti Vision Plusit në Shqipëri, që ka të bëjë me manifestimin qendror të shënimit të 28 nëntorit në Vlorë, për të kthyer më pas në pjesën e parë të debatit në studio. Kemi kthyer në studio pamje nga Vlora, që është ngjashëm me viteve tjera. Shqiptar gjithandej nga Kosova dhe nga diaspora shkojnë me këtë datë në Vlorë, edhe përkundër mesazheve kundërthënëse politike, duket që spaku në këtë festë të gjithë janë në unison në kuptimin e asaj që festojmë. Është mbase data vetëm e pakontestueshme. A mund të shtrohet kështu fillimi i debatit? Mendoj që po, festa e 28 nëntorit është gjithëpërfshirëse për gjithë shqiptarët. Mendoj që ata të cilët thonë që nuk ka datë më të rëndësishme për shqiptarët në tërësi si kom, mendoj që kanë të drejtë, dhe pavarësisht problemeve në përgjithësi të kalon Kosova apo Shqipëria apo shqiptarët në vendet tjera në Ballkan apo kudo që janë, natyrisht kur vjen 28 nëntori ndihen edhe emocionalisht për shkak të identitetit, për shkak se japin përgjigje pyetjes kush jam unë, dhe flamuri kombëtar është ai që identifikon dhe përbashkon gjithë. Domethënë dhe kjo është merit e historisë, është merit e zhvillimeve historike që kanë ngjizur këtë moment. Edhe nuk i lë njerëzit të tjenë, le të themi, të ta lënë anash festën, megjithatë e festojnë në mënyrën e tyre. Pastaj çfarë roli ka politika? Mesazhet politike që jepen në këto raste, natyrisht që në sot si vjet, si par vjet, nuk është se kam pasur një dallim shumë të madh. Janë, do të thënë, mesazhe të kopjuara nga vitet e kaluara, nuk janë mesazhe shumë të ndjera. Mendoj që është një klasë politike e cila nuk sjell risi në urimet e veta, sepse nuk është se ka ofruar një gjë të rëndësishme në raport me vendet përkatëse, në raport me dinamikat e vendeve përkatëse, nuk është se ka ofruar zhvillim, nuk është se ka ofruar vizion. Edhe në këtë pikpamje, këto ceremoni të cilat megjithatë janë të rëndësishme, duhet bëhen edhe zyrtare, po edhe në raste tjera nuk e kanë kuptimin e plot nëse kemi njerëz të cilët janë përgjithsisht të konsumuar dhe që ku mesazhi i tyre nuk shkon në raport me veprat e tyre. Më shumë në këto raste më pëlqejnë sidomos ato aktivitete në diasporë, në Shqipëri, në Kosovë, në shqiptarët e Preshevës, Maqedonisë, shqiptarët e Malezit, të cilët i paraprin festës ose bën ditën e festës, sepse kanë me të vërtetë atë momentin kur njerëzit ndjehen vetvetja, nuk kanë frikë, turp apo çfarë lloj emocioni tjetër që ta deklarojnë se çfarë janë, ndjehen bashkë me bashkëdhëtarët e tyre, dhe kjo është ajo madhështia e festës që identifikohet me flamurin kombëtar. Dhe në këtë pikpamje, urimet që njerëzit i çojnë njëri tjetrit në këtë ditë, mendoj që janë të ndjera dhe tregojnë shumë më tepër se mesazhi i çdo politikani, të cilat edhe ashtu janë me së ardhura, po e them në kuptimin e vërtetësisë, të ndjesisë, të asaj çka transmetojnë, dhe kur njerëzit ja urojnë me mesazhe apo me telefonata apo me email apo në mënyra të tjera, me të vërtetë kjo është një gjë që tregon që shqiptarët megjithatë janë bashkë, ndjehen bashkë, edhe
herë do kur do në një mënyrë apo tjetër do të jenë bashkë në kuptimin e integrimive dhe gjithçka e tjetër që ata konsiderojnë që është rëndësishme për ta vetë. Ky është një moment sublim dhe mendoj që në këtë pikpamje festa ka shumë kuptim edhe duhet festohet si e tillë gjithmonë. Brenda kësaj që u thanë hyrje, mund të thuhet që një pjesë është ceremonia zyrtare, shtetërore, edhe deklarimet e liderëve politikë, dhe një pjesë tjetër është kjo pjesa emocionale edhe arsyeja pse mira njerëz do të jenë rrugëve të Prishtinës deri në mëngjes sonte, edhe të qyteteve tjera kuptohet. Ajo që duhet dalë është a po flasim për një politike cila këtu ka ngec, vetëm në kuptimin ceremonial, edhe dëgjojmë deklaratat e tipit do të bashkohemi në Bruksel ose edhe gjëra ngjashme, si i lexon ose a ke pas si vjet ndonjë dallim? Po mendoj që festimet për 28 nëntorin nuk janë produkt ose rezultat të themi i zhvillimeve të caktuara politike vit pas viti, apo produkt i një zhvillimi të caktuar politik edhe nëse e përfshim në kontekst të dekadave. Në këtë rast e morëm dekadën e shpalljes së pavarësisë Kosovës. Festimet për 28 nëntorin janë sinonim i përpjekjeve mbar shqiptare shekullore. Edhe me këtë datë, në fakt janë identifikuar të gjitha ato lëvizjet e tona për liri edhe pavarësi. Normalisht, sa i përket kësaj aspektit ceremonial zyrtar, nëse shohim kompozicionin aktual politik, Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, po edhe Preshev, ka pas festime, gjithmonë duhet me po në kontekstin e artikulimit politik që ata e bojnë. Normalisht, këto momente, ata i përdorin për qëllimet e tyre politike, po mas poku mendoj që identifikimin e themi festimeve për 28 nëntor të shqiptarët mujmë me e konfudu në një organizim politik institucional, sepse festimet për 28 nëntorin edhe jashtë institucionale janë mbar shqiptare, edhe ashtu ndodhin. Edhe këto urimet e njëri tjetrit, do më thonë që ndodhin, si që përmendi edhe parafolsi më përpara, në kanë kontekst i organizimeve politike apo institucionale. Janë produkt i që aty në përpjekjeve tona që na kemi identifiku veten me festimet për 28 nëntor. Sepse 28 nëntor është datë simbolike, historike, shumë momenteve të rëndësishme për neve. Për shembull, jo rastësisht dalja publike e UÇK-s ka ndodhur 28 nëntor. Është vazhdimësi e përpjekjeve tona për liri, pavarësi, më përpara dhe bashkim kombëtar, pa e definu këtu se çka është interes kombëtar, bashkimi apo ekzistenca entiteteve shtetërore çfarë kem aktualisht. Domethënë kështu e shohun në këtë kontekstin e festimeve, edhe në Kosovë për shembull, nëse morëm ka pas sidomos pas shpalljes pavarësisë, Kosovës ka pas festime dhe ka pas qëndrime të ndryshme të ambasadorëve të vendeve edhe mike, sepse shqiptarët e Kosovës, qytetarët e Kosovës festojnë ka shumë për 28 nëntorin. Kësaj do t'i kthehemi edhe institucionet e Kosovës, domethënë veç për me përshkru pak, masani me konkludu shkurt këtë opinion, institucionet e Kosovës kanë pas një farë hezitimi me kualifiku si datë zyrtare, 28 nëntorin. Edhe çdo vjet qeveria duhet aja pushim me vendim. Sakt. Sepse është konteksti ndërtimit të identitetit tonë shtetëror, edhe duhet mos me thonë mesazhet e fqinjtë të vendet e tjera se jem ka kryer një shtet dytë shqiptare, meselet e tjera që thuhen me këtë farë punë, mirë po festimet që nor asnjëherë. Domethënë festimet gjithmonë kanë ndodhur. Dhe politikën e kam të pashmangshme në hyrje, po ajo që mund bëj është që ty të shmangu nga diskutimet politike, edhe ta zhvendosi muhabetin në një rrafsh tjetër 28 nëntori e përmendi Avniu që është datë që ka referencat shumë, ta është datë e cila ka qenë burim i filmave, i librave, edhe i veprave kulturore me cilat mburremi, një pjesë e syrë është s'janë bashkë për mu lavdu shumë, po ne mburremi si do qoftë. Si e lexon këtë, si i ki pa reagimet, si vjetë dhe si e përjeton përgjithsisht festën. Po, pas një diskutim, 28 nëntorit në tërë kompleksitetin e vetë dhe simbolikën e vetë, ka qenë një burim permanent, një pashtershëm frymëzimi për gjithë, jo vetëm artistët shqiptarë, për gjithë mendimtarët shqiptarë, pavarësisht ta kanë jetu në brenda trojeve shqiptare, apo kanë jetu në Mërgem, apo kudo tjetër. Mendoj që kjo ka një rëndësi për te asaj që ushtru dhe tani nëse më lejo të shpjegoj pak.
Unë mendoj se komplet elitat tona kanë dështu t'ja shpjegojnë faktorit të gjithë botës të rëndësinë e 28 nëntorit, që ka një rëndësi të dyfisht të shqiptarë, që e përmendi edhe profesori. 28 nëntori nuk është vetëm dita e pavarësisë së Shqipërisë, është një ditë që e shënon identitetin shqiptar, ka një kontekst tërësisht kulturor, është ndërtuesi e tillë dhe prej rilindasve, të shpallja e pavarësisë, simbolika që është dhënë flamurit, është ka të bëjë thjesht me esencën e qenit shqiptar. Shqiptarët nuk kanë kishë nacionale me cilës mund të identifikohen, për shembull serbët e kanë ditën e shtetësisë, por e kanë edhe Vidovdanin që është tërësisht që i referohet kulturës dhe qenjes së tyre si serb. Ndërsa kur është shpall pavarësia është vendos fokusi te flamuri, për shkak se shqiptarët kanë dy elemente me të cilat identifikohen, është gjuha edhe është flamuri. Madje edhe ajo gjithë miti rreth flamurit ka shku përtej origjinës si simbol bizantin mesjetar, është kriju kjo që bashkon Toske, Geg, 12, ajo rëndësia e pendlave tjerë, është kriju një mit i tërë rreth flamurit, është një simbolik tërësisht kulturore. Anash asaj pjesës që është dita shtetësisë, një festë administrative në Republikën e Shqipërisë e të tjera, po ka këtë dimensionin tërësisht kulturore. Dhe ne konsideroj që ne si gjithë, pavarësisht a janë politika, apo artist, apo qytetar, kemi dështu të ja shpjegojmë botës rëndësinë që e ka si festë të tillë. Edhe kjo ka dhënë mundësi, do të thotë që në vazhdimsi shqiptarëve që kufizohet e drejta atyre natyrore, që ta shënojnë një ditë që është shumë përcaktuese për identitetin e vet. Kështu që edhe për mua festimet që janë në Kosovë, që duhet thonë që janë shumë në Kosovë dhe në vise tjera shqiptarë janë shumë ma mbreslënse se festimet që bëhen në Shqipëri, për shkak në Shqipëri 29 nëntori është ditë ma e zhurmshme në Tiranë, për shkak nota e bardhë, nesër ka koncerte, ka party, dalin njerëzit. Në 28 nuk ka shumë zhurmë në Tiranë, por zhurma që bëhen në Prishtinë dhe vendet tjera është pikërisht për këtë aspektin që njerëzit dëshojnë ta theksojnë identitetin e vet. Tash pavarësisht sa forcohet identiteti qytetar, kosovar, identiteti shtetëror, kjo është identitet qytetar të njerëzit, në të njëjtën kohë janë po të njëjtit kosovar, që dëshirojnë me 28-in me ritheksu atë faktin që ndihen pjesë e pandashme e trungut shpirtëror kulturor shqiptar. Fare nuk ka rëndësi a është i kësaj partia, asaj partia, a i pëlqen këtë lider, a se pëlqen këtë lider. Po ajo mu që më shqetëson është që si artist flastash, që të brezi i ri i artistëve, i krijuesve, mendimtarëve, domethënë edhe këtu po fillon të përqafohet kjo pjesa ceremoniale e festës, edhe sigur ka një përgjumje në atë përpjekjen për ta riaktualizuar festën për brezat e ri. Sepse brezat e ri që vinë, këta kanë një kontekst tjetër, një kulturë tjetër, ta rritën ndrysh, ta lexojnë paralel me brezat tjerë që janë kudo nëpër botë, me bashkëmbashatarët e vet. Te këta kjo festë mund të mos ta ketë rëndësinë e njëjtë sikurse që e ka për ne, dhe është detyre, mund të them kështu, filozofike, intelektuale, e të gjithë neve, që këtë festë të gjejmë mënyra ta riaktualizojmë te brezëri, që ata ta kuptojnë si pjesë të identitetit kulturor të vetin. Për mu kjo është dimensioni që harrohet te njerëzit, merremi me atë simbolikën që ka si dita e pavarësisë Shqipërisë, ndërsa e lëm anash vetë fjala ditë e flamurit, në kupton është përtej administratës, përtej vendimeve politike, përtej kufeve, domethënë është diçka që i takon shqiptarëve kudo që t'janë. A janë shtetas Republikës Shqipërisë, a nuk janë shtetas Republikës Shqipërisë, është fare pa ka rëndësi si detaj. Që në fakt vazhdimin e bisedës po e sjell në atë që është vokacioni juaj primar, profesional, dhe pyetja radhës që imponohet është a po e zbehim 28 nëntorin si pjesë të psikës kolektive shqiptare, apo është e vullosur, e ngulitur aty edhe nuk lum dot pavarësisht situatave momentale? Mendoj që kur bëhet fjalë për Kosovën, presioni që ka pasur për mos festuar ditën flamurit, normalisht që ka zgjuar nga ana tjetër një kundërreagim, kundër efekt. Tani jemi në një situatë normaliteti përgjithsisht, ku kemi shtetin e Kosovës, ku kemi flamurin e shtetit Kosovës, dhe normalisht bie dakord me Albatrosin këtu, domethënë që simbolikës duhet t'i japim kuptim edhe në disa dimensione tjera. Nuk mendoj që si e tillë simbolika do të humbë, sepse këta tri po ashtu do të lexojnë histori e tjera, por na do rriten në një kontekst në cilin ata
nuk kanë presion për të mos e festuar. Edhe një pjesë të madhe përveç simbolikës kombëtare të bashkimit, kudo shqiptarët që janë bashkë, kështu me radhë, ka qenë ideja e presionit edhe e ndalesës. Edhe ndalesa normalisht ka prodhuar emocion, ka prodhuar kundër efekt. Kështu në Shqipëri ka qenë një kontekst tjetër ku përgjithsisht sistemi komunist, i cili është vazhduar edhe përgjithësisht së vërtetës edhe nga e majta pas vitit 1991, ata japin ka dhënë shumë rëndësi 29 nëntorit realisht, ditës së çlirimit të Shqipërisë nga nazistët sipas majtës. Kështu që me qenë se atëherë ka ndarë në pushtet. Në këtë pikpamje, disi i kanë duplifikuar festat edhe në kuptimin ceremonial, zyrtar, po edhe të zbukurimeve, dekoreve, dhe më organizimeve, i kanë dhënë më tepër kuptim, i kanë dhënë më tepër rëndësi 29 nëntorit. Edhe po të shikosh edhe, dhe më thënë, ka një lloj dualizmi në Shqipëri edhe politik, se kur është liruar Shqipëria dhe disi i hyet në hak 28 nëntorit në këtë pikpamje dhe disi njerëzit e ndjejnë. Plus që me 28 nëntorin në Shqipëri është abuzuar gjatë kohës komunizmit shumë, sepse, dhe më thënë, janë bërë paralelizma me disë Ismail Qemalit apo asaj kohë dhe asaj kohës tjetër komuniste, të cilat njerëzit nuk i kanë blerë. Edhe pavarësisht se njerëzit festojnë në mënyrën e tyre në kuptimin deklarativ, nuk se kemi, domethënë, në festimet e llojit siç i shohim në Kosovë, emocionale, të cilat për hir të vërtetës janë më të dukshme, janë më demonstrative. Ka mënyrat organizuara. Ka edhe në këtë mënyrë, domethënë, përgjithësisht për shembull shikohet që çdo shtëpi ose apartamente lokale nxjerrin flamurin kombëtar. Në Shqipëri ka filluar vonë kjo të ndodhë. Tani unë u ktheva nga Tirana sot edhe pak apartamente keqe e shpalosin flamurin kombëtar. Domethënë, po ti krahasojmë për të vendosur një sens simetrie, nuk do të ishte e drejtë, edhe ndaj Shqipërisë dhe Kosovës në këtë pikpamje të festimeve, për të thënë kush e feston më shumë, kush e feston më pak. Natyrisht na duhet merrem me specifikat e tilla. Sidoqoftë, për sa i përket pyetjes origjinale tuaj, a do të zbehet festa? Nuk mendoj që festa do të zbehet në kuptimin e asaj që në njerëzit nuk do ta ndjejnë veten flamurin kombëtar apo ditën e flamurit kombëtar, sepse domethënë kemi të bëjmë kujtesë kolektive, kemi të bëjmë një narracion i cili kalon brez pas brezi, po duke qenë se ku jetojmë në kushtet e tjera, ku ka disa festa, ku ka më shumë liri, njerëzit do të gjejnë mënyra ndoshta le të themi të tjera, ndoshta më pak emocionale, në kuptimin e shprehurit, për ta festuar festën. Po kjo do të thotë që s'do e ndjejnë si tillë. Dhe kjo është e rëndësishme. Nga ana tjetër, po mendoj që në këtë dimensionin e Shqipëri, Kosovë dhe Shqiptarisë së bashku, Instituti Nëntorit do vazhdojë të ekzistojë, sepse tashmë kemi aktivitete në rang mbar kombëtar. Edhe këto aktivitete edhe në kuptimin e reflektimit medjave edhe reflektimit në përgjithësi të rrjeteve sociale, njerëzve që festojnë festën, do le shenjtë e njerëzit. Pra ndryshon forma, nuk ndryshon emocioni. Ka mundësi të ndryshon intensiteti i emocionit në kuptimin se shpeshherë është jo vetëm për treguar siç ka qenë kohën e pushtuesit, jo vetëm për treguar se çfarë ndjen ti dhe çfarë jeti, po ka qenë edhe kundër tyre për bërë një ndarje. Tani është për veten tënde, domethënë është krejtësisht për veten tënde, nuk ka asnjë dimension që ka lidhje me tjetrin më. Natyrisht që nëse tjetri reagon ndaj një feste të tillë, po normale pastaj ka një reagim tjetër, ka një kundërreagim, por në vetvete kemi një hapësirë e cila feston në mënyrë të veta dhe është ndjetë e lirë. Pak ndryri profesorit, në rrafshin sipërfaqësor kër shikon nga lartë, që ka profesori kretë duket në rregull, por këtu ka diçka në sipërfaqe dhe duhet thonë ato. Për brezat tonë, flamuri ka identifiku përpjekjet për liri, për sakrificë, ka qenë një qëllim në vetvete. Brezat e ri, me faktin që nuk e kanë këtë presion, këta kanë shtrojnë edhe pyetje identitare, kush jam unë, çfarë lidh me atë dheun, çam lidh mu me këtë, kjo është ajo që po e them se duhet gjetur mënyrë me riaktualizu festën, sikur për shembull amerikanët kanë 230 vjet shtet, po gjithmonë gjejnë mënyra me riaktualizu lidhjen që ata kanë me ato vijat e bardha, të kuqe dhe me yjet. Ndërsa kjo është ai brenga ime si albatros, që kjo duke shku pas kësaj ceremonialës, patosit, folklorizmit, vetëm shpërfaqja flamujve, por mos të harrojmë një realitet se kanë qenë po të njëjtë shqiptarë që para 25 vjetë kanë pas dilema, është flamuri lecka, po është simbol, sepse varfëria çon në mendime ndryshme.
Edhe tash ne nuk kemi asnjë garancë që brezi që vjen nuk do të vjen në një sfidë të ngjashme. Nuk mundemi flamurin tash t'ja shpjegojmë brezit të ri me filmin Nëntori 2. Unë jam rrit me Nëntorin e 2. Jam rrit edhe gjithë ne që kemi jetu këtu, edhe jemi lidhë me flamurin me filmin Nëntori 2. Tash filmi Nëntori 2 për një 15 vjeçar të tashëm nuk e ka atë impaktin e njëjtë që te ky brez që po vjen. Në kuptimin psikologjik të fjalës, do të thënë bie dakord me një pjesë madhe që tha Albatrosi, fal që po ja marr minut të kohën. Në kuptimin psikologjik mendoj që te kjo puna që duhet t'ja shpjegojmë jam plotësisht dakord, sepse ka mundësi që të ketë një lloj tensioni te njerëzit individualisht apo te grupe caktuara. Çfarë është ajo më e rëndësishme për ta? A është flamuri kombëtar i cili domethënë është rezultati i përpjekjeve, është mbajtur etj me radhë për Bashkimin Kombëtar, apo është flamuri shtetëror i Kosovës? Edhe trit natyrshëm mund ta bëjë këtë pyetje. Në momentin që e bëjnë këtë pyetje, atëherë normalisht do duhet një narracion shumë i saktë i shpjegimit. Natyrisht edhe ata kërkojnë të vërtetën në terren, edhe duke kontaktuar, edhe duke jetuar, edhe duke menduar, sepse nuk mund të jetë një moment zgjidhja e kësaj gjëje. Por natyrisht mund ndodhi, sepse shohim për shembull që shpesh herë në narracion thotë në diskursin publik Bashkim Kombëtar. Për shembull, mblidhen qeveritë dhe flasin për Bashkimin Kombëtar, por pastaj shtojnë një bashkim në Bruksel. Ti nuk e ke saktësisht idenë Çka i bën kjo? Se çka i bën kjo? Ai bën që ata shtojnë këtë Bruksel për dikë tjetër edhe ty thonë që do punojnë për Bashkimin Kombëtar, apo nuk i bën asnjëra nga të dyja, domethënë ku mendohet që ata do punojnë për vete. Edhe është kjo dilemë. Megjithëse njerëzit u besojnë edhe bëjmë që u besojnë më mendja që ata do punojnë për Bashkimin Kombëtar edhe një besë në flamur e kështu me radhë, një moment spontan, po e keni parasysh që për të shpjeguar gjithçka që ndodh në realitetin social, në realitetin politik, në realitetin e integrimeve, të rit si që po i shpjegon Albatrosi, mendoj që të vendosëm para disa dileme psikologjike. Çfarë është më pak rëndësishme, çfarë është më shumë rëndësishme. Në këtë pikpamje, edhe studiusit, mendoj, edhe elita intelektuale veçanërisht, akademikët, po edhe njerëzit që kanë një zë në këtë shoqëri, zë publik, të mundohen të artikulojnë, domethënë të vendosin në vendin e duhur, sepse ky është një fat tragjik, është i ndarë në gjitha në shumë shtete. Edhe për secilin segment, pavarësisht që janë gjithë shqiptar, u duhet një narracion i caktuar që ta zvoglojë sa më shumë tensionin apo presionin e këtyre elementeve të cilët diku garojnë me njëra tjetrën, diku nga njëra, diku nga njën tjetra, dhe pastaj normalisht që edhe brenda shoqërisë mund të ketë grupe të cilët nuk komunikojnë mirë me njëra tjetrën dhe mund të krijojnë tensione të brendshme politike, sociale, të natyreve të tjera. Apo thjesht rivalitete absurde. Rivalitete që në fakt janë të parasyshme në një kuptim. Po janë prezente, edhe do të flasim më vonë për to, por kjo puna bashkimi do të bashkohemi në Bruksel, edhe kjo puna e bashkimit kombëtar është një referencë, nuk dija është ngjashme gjermant për bashkim, përdorin termin Wiedervereinigung, i thojnë ribashkim. Kësaj punë nuk e njohin bashkim ato që ka ndodhur në të 90-ën, edhe ajo ku du dalë është pikrisht a kemi abuzim edhe me terme, a duket që edhe në kuptim terminologjik ka abuzim ose përdorim termeve jo duhuna? Ka shumë, mendoj, domethënë, Bilin ndoshta ma tepër se sot që muna me i përballuna edhe këta trit që i përmend Albatrosi edhe s'mund me i përballu këto abuzime terminologjike që ndodhin në këtë kontekst, në kontekstin e shqiptarëve paraprakisht, edhe në kontekstin e bashkimit, edhe në kontekstin e ecjes së shqiptarëve drejt integrimeve euroatlantike, integrimit në ato dhe integrimit në bashkimin evropian si dy organizata, njëna supranacionale, njëna ndërqeveritore që kanë interesa etike dhe që sinkronizohen me interesat e shqiptarëve. Po çka neve na ka mungu me e identifiku, çka na kem pas një farë rivaliteti që u përmend më përpara pej Albatrosit edhe profes, është se na kem pas një farë rivaliteti në kontekst të ku është qendra gravitetit të shqiptarëve, paraprakisht. Nëse qendra gravitetit për shqiptarët është Prishtina, apo qendra gravitetit për shqiptarët është Tirana. Me njëherë pas luftës Kosovës, njerëzit shqiptarë që kanë jetuar në Maqedoni kanë drejtuar më tepër Prishtinës, edhe Presheva,
Medveja Bujanovci, domethënë Kosova Lindori, ka drejtuar aty për Ka Prishtinës. prej kohës Jugosllavisë. Ka me Edhe ka qenë në si rezultati lëvizjeve të fundit edhe rolit të UÇK-s edhe rrjedhës atyre lëvizjeve që kanë ndodhur atje nga UÇK-ja. Edhe me një farë spontaniteti ashtu individual Prishtina e morr këtë rolin e qendrës gravitetit, që unë mendoj që është gabim. Është plotësisht gabim sepse shqiptarët duhet me pas një qendër tjetër graviteti. E këtu ka një farë konfuzioni edhe shpallja pavarësisht Shqipërisë në Vlorë. Domethënë, nëse shkon në periudha më të tjeshme historike, mësanej ka një farë abuzimi është shumë me kualifikuar si abuzim, po ka edhe në lidhje me qytetet, domethënë rivalitete të ndryshme. Po sidoqoftë me i shmong krejt këto elemente, shqiptarët kanë nevojë me pas një qendër graviteti. E para, qendra gravitetit, jo vetëm në aspektin gjeografik, po në aspektin elitar, intelektual dhe udhëhec kombëtar, duhet me pas Tirana. Pse duhet me pas Tirana për mendimin tim? Jo pse eventualisht Avnia mund të keni dashurum në Tiranë, ose pse na pëlqen me shku në Tiranë më afër detit, po për shkakun se aktualisht Tirana është qyteti më i madh i shqiptarëve. Ka dikon rreth 1 milion banor. Domethënë, përveç kësaj, Tirana e ka realizuar ndërsinë e saj në NATO. NATO është organizuar shumë e rëndësishme në kontekst të zgjerimit të interesave perëndimore drejtlindjes që këto gjithmonë ballafaqohen. Elementi tjetër është tradita, është shumë e theksuar në Shqipëri për ashtu këtë periudhën e Sali Berishës, periudhën e 7 vjeçare, 8 vjeçare, sa ka qenë që ka qëndronjus elementin shtet, sepse tradita e shtetit o dosht me vazhdu, mendoj që aty ka qenë ekstremisht negativ roli i atyre elita caktuar organizata politike, normalisht me sponsorizime të jashtme, po nëse flasim për këtë punë, sponsorizime të jashtme gjithmonë ka për me destruktuar një organizim të caktuar, po ata që udhëheqin me shtetin njëjtë sikur i kanë privilegjet, për mi përdor privilegjet që jep shteti, njëjtë kanë edhe përgjegjësinë që me i preventu ato sponsorizime të jashtme. Kjo është e para, edhe tash duke mungu kjo qendra gravitetit që e orienton, për shkak nëse morëm serbët, pa shku të gjermanët. Serbë që jetojnë në Malzi, serbë që jetojnë në Maqedoni, serbë që jetojnë në Bosnë e Hercegovinë, apo serbë që jetojnë në Serbi, ata serbë që jetojnë në Kosovë. Qendra graviteti ka në Beogradin. Domethënë fjala e fundit për serbët vendoset në Beograd. Edhe rrjedhimisht të gjitha ato rivalitetet lokale eliminohen kur ka një çështje të madhe nacionale, është Beogradi ai që vendos. Kushdo qoftë udhëheci politik në Beograd. Edhe kjo jep zgjidhje shumë dilemave. Na shqiptarët ende nuk i kemi kriju këtë punë. Edhe nuk i di kjo e fundit, domethënë këto farë çamjet apo ndeshjet apo rivalitetet që ndodhen, çdo që i kualifikojmë, çfarë do termi që përdorim në këtë drejtim, a janë të sponsorizuar atash apo nuk janë të sponsorizuara. Kjo metet me u po, sepse shqiptarët, domethënë këto elita tona udhëheci duhet me kon sinkron 100% në raport me interesat nacionale. Tash çfarë do marrëveshje që bëhet me Serbinë, nëse morëm këtë punën e fundit, kjo është interes nacional, nuk është vetëm kontekst bilateral Kosovë-Serbi. Është interes nacional për shkakun se mundet eventualisht, nëse flasim për një situatë hipotetike, në këtë rast nuk e dim na kur komo bëjë marrëveshje, pavarësisht që ka optimist, mendoj të verbër që bëhet shpejt marrëveshja, po marrëveshja me Serbinë nuk bëhet shpejt, midis Kosovës edhe Serbisë, është interes nacional dhe kjo e te kalon kufirin, te kalon themi kufirin apo nivelin e vendosjes me një kontekst. E nëse këtë këto çka thash, e konvertojmë në kontekst të flamurit, tash flamurit të ne, shqiptarët të Kosovës, është rezultat i mungesës e ekzistencës së kësaj qendrës së gravitetit. Kjo qendra e gravitetit, që kish mund të ekzistuar për shembull në akademi shkencore nacionale në Tiranë, përveç asaj akademisë shkencore shtetnore që ekziston aty, apo çfarë do të quajnë ata, kish mund të pas komisionet e caktuara apo këshillat e caktuara që kishin udhëheq apo kishin shtru platforma të ndryshme për politikat e caktuara sektoriale, që janë interes strategjik i shqiptarëve, masanej ato kishin mujt me e kualifiku edhe me dhënë një orientim publik, të themi, edhe në lidhje me simbolikën e festave, rolin e festave, edhe çfarë dimensionesh mund të pas festat, edhe çfarë dimensionesh dhe çfarë simbolikash mund të pas edhe simbolet e tona. Mirë, po kjo mungon tani, domethënë mungon për shqiptarët qendra e gravitetit. E qendra e gravitetit është mos ekzistenca e kësaj qendrës gravitetit, domethënë është pejtë 2 apo 3 apo 4 faktorëve pasojë e tyre. Dhe nëse këto duhet të sankcionohen me këtë trup të përbashkët edhe si mund të vazhdohet këtu e tutje edhe nëse ka në fakt fillet të një rivaliteti edhe simbolik është me çka kthehemi pas reklamës. Edhe këtë vetë, shpërblejmë besnikrin tuaj duke dhuruar BMW X6.
Thirr yll 100 thurje dhe aktivizo pakun me 5 GB për të bërë pjesë e lojës. IPKO, momenti yt. Mobile banking me masa shtesë sigurie. Tani sigurinë e kartelave mund ta menaxhoni vetë përmes telefonit tuaj. Aktivizoni dhe bllokoni kartelat sipas nevojës në çdo kohë dhe kudo, brenda dhe jashtë vendit. Kurseni kohë dhe menaxhoni lehtë financat tuaja. Koha juaj, përzgjedhja juaj. Në LB Banka. Kthyer në studio u fol që në fakt duke mos pas një qendër graviteti dhe një burim të disa politikave ose orientimeve të përbashkëta ka hapësirë për keqpërdorim edhe të termeve të ndryshme, përfshi atë që niset jo për bashkimin në Bruksel. A është në fakt ma lehtë thuhet se sa të bëhet kjo? Gjetja e një qendre edhe koordinimi i disa vijave kombëtare. Po mendoj që është e kushzuar, historikisht e kushzuar. Edhe po mendoj që në radhë parë Starojmë për çfarë qendre po flasim, a qendre kulturore, apo qendre shpirtërore, qendre politike, sepse koha e qendrave politike ka përfunduar. Jemi shekulli 21, flasim realitetin. Po, mund të jetë një qendër koordinuese, pse jo? Domethënë në kontë kombëtare. Se nuk e kemi. Se aty prova ka një argument, se ka një argument të rëndësishëm, se nuk është vetëm Kosova, por ka edhe shqiptarë tjerë. Kështu që mund të jetë një qendër koordinuese, e cila i ul gjithë bashkë dhe për politika kombëtare të një natyre caktuar. Po mendoj që kjo gjë për dallim nga serbët është sepse ndarja për ne ka qenë shumë e rëndë. Domethënë, shpallja e pavarësisë ka ndodhur bashkë me Kosovën. Po pastaj pjesa e ndarjes ka qenë, se shpallja ka qenë e përbashkët, që do thotë ka qenë një njësi. Edhe po të ishim një njësi, atëherë do kishim atë lloj qendre për cilën po flasim dhe po debatojmë, që do të ishte mendoj po ashtu e rëndësishme historikisht deri tani, po edhe tani e tutje. Po ndarja të ne ka qenë aq e rëndë se është ndarë mali nga fusha, e ndarë gjëra që komunikojnë natyrshëm me njëra tjetrën, edhe nuk ka kanë ditur çfarë të bëjnë me veten më, edhe ekonomikisht, edhe në kuptimin social, edhe në kuptimin kulturor, edhe në kuptimin tregtar. Dhe në kuptimin njerëzor të fjalës, dhe pastaj kjo çka ka ndodhur me ne, mendoj që ky është një problemi kryesor, që ne e kemi internalizuar ndarjen. E kemi brendësuar ndarjen. Idealisht ne jemi bashkë, jemi shqiptar, flamuri për atë që folim herë, dhe kjo është okay. Edhe kjo na ka majt. Po në kuptimin e veprave, ne veprojmë, mendojmë si për vete, jemi të vetëmjaftueshëm në njërin apo tjetrën anë, dikush më shumë, dikush më pak. Dhe po shembull, po të marrim këtë pjesën e qeverisë, të mbledhjeve të qeverisë, nuk mendoj që është paaftësia e politikanëve dhe lidhave politike për të zbatuar marrëveshjet edhe për të çuar përpara, por nuk është vetëm kjo. Mendoj që thellë brenda tyre, në pavetëdijshmën e tyre, ata mendojnë si të ndarë, pavarësisht se bashkohen. Edhe tentojnë të bashkohen edhe me simbolikë, edhe me PR, edhe me ngjyra të bukura, por në fakt mendojnë si ndarë. Mas ditën tjetër, kur pasi mbaron takimi, po të shikosh ti nuk ka më zhvillime, sepse ata merren me punë të veta. Natyrisht që s'kan zhvilluar aftësinë ende të menaxhojnë shtetet e tyre si duhet, edhe i mbytë vetja, problemet dhe tyre editore, por nga ana tjetër, po ashtu nuk japin vazhdimsi, nuk japin konsistencë projekteve edhe kur i kanë të tilla. Edhe disa ide të mira që kanë nuk japin konsistencë. Pse? Se mendojnë ndarjen. Edhe pastaj, momentin kur fillon bashkëpunimi, pastaj fillon rivaliteti i parashtyeshëm për një arsye për një tjetër, kush më shumë e kush më pak. E shikon edhe në opinionin publik, e shikon edhe në media her pas here, e shikon edhe me personalitete të caktuara, e shikon edhe me ekspertë të cilët ndajnë njëra të fusha, por nuk bashkëpunojnë. E keni parasysh, është një mentalitet i tërë, që në kuptimin operacional veprojnë si të ndarë, veprojnë si të mjaftueshëm, mjaftohen me ato ngastrat e tyre lokale në Tiranë, në Prishtinë, apo kudo që të jenë në shqiptari, dhe ama gojën plot e kanë për bashkim. Dhe këtu vetja jonë është faktike,
si që shpjegojmë në psikologji, vetja në faktike dallon shumë me të veten tonë ideale. Vetja tonë ideale është plot me bashkim kombëtar, është plot me simbole fuqizi, me këto gjëra, edhe shikohet në të gjitha nivelet. Elita politike ka përgjegjësinë dhe mandatin që ta ndryshojë këtë realitet. Po edhe ata janë rob të këtij lloji mentaliteti dhe ne duhet një lloj të menduari ndryshe, sepse siç e thash, neve akoma si kom nuk e kemi kaluar traumën e ndarjes. Edhe ky mendim ndryshe vështirë që mund t'imponohet prej politikës, me që historikisht shiku nuk është që politika ka qenë avangarda ndër shqiptar, do duhet t'imponoj prej tjetër ka. A janë artistët, njerëzit e penës, ose thonë ndryshe është kjo gjenerat e tyre që mund t'imponoj trend të ri? Po them që rilindjen kombëtare ka nisë në infrashëri me poemën e tij, do të thonë e ka rikthy Skënderbeun në kulturën shqiptare pas një harrese 300-400 vjeçare, do të thotë e ka krijuar mitin e Skënderbeut si një që i ka përmbledhur të tre fetë, të e ka rikthy krenarinë, lidhjen me identitetin, pastaj kjo e ka sjell flamurin e Skënderbeut të shqiptar, edhe gjithë simbolikën cilën ne kemi sot. Kjo është një detaj shumë i rëndësishëm, por para se me ndodhë kjo është një gjë që duhet thonë ndërlidhe me vetë formulimin e temës. Sot ne shohim në botë që edhe popujt e mëdhej, kombet e fuqishme, janë të kalu në për kriza identitare dhe në momente të ripërkufizimit të vetvetes. Për shembull, dalja britanisë nga BE është dhe problem identitar, ata nuk kanë mundur ta gjejnë veten më brenda asaj bashkësie të madhe, dëshirojnë që të rikonfirmojnë identitetin e vet si ata banorët atij ishulli me krenarinë, me gjitha përpos elementit politik, ekonomik që janë gjitha ato migrime që gjitha qëndrojnë. Pastaj kemi lëvizjen në Amerikë me Amerika e para, politika që trëmpëtohet me të madhe nga presidenti Trump, pastaj shfaqja nacionalistëve të bardhë, komplet është një diskutim i madh identitar që bëhet atje. Çfarë është Amerikani sot? Kush është Amerikani sot? Është një diskutim i cili në Amerikë përsëritet çdo 50 vjet, por aktualisht është duke ndodhur tani. Disa të shqiptarët nuk japim ne përgjigje kush është shqiptari bashkohor sot. Ne flasim me paradigmat e para 50 viteve, paradigmat që i kemi marrë nga TVSH-ja në vitet e 70-ta, 80-ta, dhe ato paradigma por riciklohen. Sot shqiptarët jetojnë në disa shtete, nuk janë më të robëruar sikur që ishin përpara, dhe në vendet në ato shtete që nuk janë të tyret, janë dukshëm më të lirë, kanë mundësi të shprehen, kanë mundësi që të flasin. Dhe para se që artistët të angazhohen, duhet një lloj ripërkufizimi i asaj kush është shqiptari bashkëkohor sot. Kjo është, por në anën tjetër, nuk është që nuk po ndodh në mënyrë pavetëdijshme, pa dirigjim politik, pa akademi të shkenca, pa këto, se të rinjt ndoshta nuk janë aktiv në jetën publike, po janë aktiv në jetën sociale. Duhet me kuptu se kemi dy lloj të aktivizmit publik. Është aktivizmi publik klasik, njerëz që dalin në televizion, që shkojnë në akademi, marrin konferenca, shkruajnë libra, shkruajnë artikuj, bla bla tjera, cilat ndikimi i tyre në shoqëni është duke u zbe, po kemi aktivitetin social që të rinjtë me bëjnë me gjuhën e tyre. Dhe aty kemi janë 4 fenomene që për mu i kanë dhënë një lloj drejtimi, i cili nëse nuk artikulohet mirë mundet të përmbytet në vetvete. Është për shembull këtë muzika. Muzika sot pi bashkon shqiptarët. Edhe muzikën e njëjtë dëgjojnë shqiptarët prej Sarandës, prej Prevezës deri në Preshev. Pastaj është libri. Unë kam fatin që lexohem kudo ku ka shqiptar, por nuk jam i vetmi, janë ka plot tjerë. Njerëzit libri qarkullon, tash nuk ka më barriera libri që shtypet në Shqipëni, libri që shtypet në Kosovë, ato janë thyë ato barriera. Një element tjetër shumë është rëndësia janë partit, ndejat. Organizohet një ndej në Dhërmi dhe krejt bota rinia shqiptare me rrugën shkon Dhërmi. Organizohet një parti në Gërmi, krejt rinia shqiptare mbledh rrugën vjen në Gërmi. Edhe pastaj është ajo dëshira që është shfaq kohëve të fundit për me shiju jetën e natës një tjetrit. Këto janë shumë bashkohore, këto janë gjona shumë moderne, janë pjesë e identitetit bashkohor të njerëzve kudo në botë. Të rritë, brezi i ri, 30-et e poshtë, është duke eksploru këto në mënyrë të pavetëdijshme. Mund tash këtu janë para një dileme. Elitat, që jo vetëm politika, kanë një zgjedhje. Ose të mos përzihen, fare, nëse s'mund t'i ndihmojnë, mos t'i pengojnë, t'i lejojnë që qarkullojnë njerëzit idetë sa ma lirshëm,
ose të vinë me diçka vërtet shumë të mençur, e cila nuk I huton njerëzit. Dhe sot ti je I mençur, duhet shprehesh në shumë pak fjalë. Albatrosi ka shumë drejt për ndenjat, për këto elemente dhe mendoj që kjo është një element që do të japi një efekt edhe më të madh në të ardhmen, të përbashkimit të njohjes njerëzve, bërjes për përvashta. Po si duket Njohës gjuhës njëri tjetrit. Po, patjetër, kur thu gjuhës vetëm dialektit, po edhe gjuhës se çfarë kuptimi simbolik I ka mbrapa ajo, çfarë ka si përjetim. Edhe kjo është e saktë. Edhe mendoj që në këtë drejtim liria dhe komunikimi I lirë ka bërë domethënë mrekulliar në këtë drejtim dhe është shumë kënaqësi me pa njerëz që vinë nga Shqipëria në Prishtinë ose I shikon nga Kosova në Shqipëri, të cilët deri ndjehen si në tamam si shtëpi tyre, jo si në shtetë tyre, por në shtëpinë tyre. E kjo është shumë si në pragun e tyre, kjo është shumë e rëndësishme. Po mendoj që kur njerëzit mendojnë për këtë bashkimin kombëtar, për këtë qeverit, për elitat e kështu me radhë, mendoj që fokusin e kanë, nuk kuptojnë të resurset tek zhvillimi I mirëqenies, të zhvillimi I standardit të jetës për qytetarët. Tek rritja dhe kjo në fakt, le të themi atë që Albatrosi po insiston me quajtë shqiptarin bashkohor, a kushtzohet nga këta faktorë, a vlerësohet pikërisht prej këtyre faktorëve? Në cilët nga këto që tha ky apo të cilët nëse ti numëroni mirëqenia. Mendoj që këto do jenë dimensionet që njerëzit kanë mendje kur kërkojnë më shumë nga elitat politike, nga ato akademike. Ata kërkojnë që të shfrytëzohen resurset maksimale të këtij kombi, I cili nuk ka mësuar asnjëherë të përjetojë vetveten totalisht. Herë për shkak të pushtuesit, më shumë për shkak të ndarjes, edhe për shkak të elementeve tjera, për shkak të përçarjes, për shkak të elitave politike të prapambetura, për shkak të niveletave simor të ulët, edhe në këtë pikpamje rritja e nivelit demokracisë, rritja e forcimi I shteteve përkatëse, menaxhimi më I mirë I shoqërisë, I resurseve tona, koordinimi më I mirë në këtë drejtim, edhe plotësimi I njëri tjetrit, edhe mos vendosja e stërkamcave në kuptim kështu, edhe jo vetëm me bashkëpunimi I cili është vetëm me fjalë, por me projekte konkrete aty ku ka interes, se ku s'ka interes nuk ka nevojë, s'ua kërkon njeri. Pikërisht, kështu që në këtë pikpamje bashkëkohësia nuk kupton këtë moment. E pjesa sociale, e identitetit, e ndenjave dhe muzikës, këto natyrisht janë shumë të rëndësishme dhe janë pjesë e së tërës. Këto është një detaj cilin unë duhet me insistu prapër me cek. Duhet me bo dallimin e madhe, duhet të theksoj, të insistoj të kjo çështje e identitetit bashkëkohor. Kush është shqiptari bashkëkohor sot? Para 50 vitesh, prindërit tanë, gjyshërit tanë, kanë shku në Gyrbet, kanë shku në Gjermani, ka nejtë 30 vjetë, ka mund të merë dhe familjen, po në familje është folë Shqip, edhe është kultivu identiteti shqiptar. Kanë shku njerëzit para 150 vjetë në Amerikë, nga Korça, nga Kolonia, nga Himara, nga Gjirokastra, por kanë kalu brezat, në familje është folë Shqip. Tash, dikush që emigron, nuk ka garanci që në familje, pas brezit parë, do të flitet Shqip. Ka të tillë që në Amerikë që 3 muaj. Po, edhe flitet Shqip. Do që tregon që ka një problem në formimin, në kuptimin identitar, sepse identitetin në kuptojnë lidhjen me trungun, lidhjen me adheon, ka është një tradita, ndjenja që duhet që të pasohet, që të parët tonë, prindrit tonë, më shkëm shumë larkë, prindrit gjyshrit tonë, e kanë pas këto, dhe më thonë, të edukimi që t'i ja për cilë. Ky breziri nuk e ndjenë këtë nevojë. Kështu që tash, kjo rini e cila shqiptari bashkëkohor I cili mendon me ikpe këtu, me shku në perëndim, ku është garanca që ky kur shkon atje do të arrujat lidhjen me trungun shqiptar. Kjo është një problem identitar që shqiptarët, unë mendoj, nuk janë duke e marrë parasysh. Për shembull, popujt tonë fqinj kanë kishën nacionale që shkon Detroit, shkon Michigan, shkon kudo dhe merret, ka funksion rujtjen e identitetit kulturës. Ne nuk kemi këso instrumenta. Mund të thuhet që pjesërisht politika është fajtore edhe për këtë punë, spaku për këto zhvendosje demografike, për mos me I quajtë ikje masive, por e pash që 2 herë gjatë poentave të kaluara reagove, urna. Po, do të thonë, vrej një farë doze, të themi, që në Shqipëri, një cukur prova që e tha, kanë tendencë me inspigu disa fenomene të pashmangshme si rezultat I shkollës së zhvillimit social dhe ekonomik.
nuk shpjegohen krejt fenomenet që ndodhin si rezultati asaj. Edhe shumë dështimet që kanë ndodhur në Shqipëri gjatë viteve 90-ta, domethënë në dekadat fundit të shekullit 20 edhe që e ka përcjell dekadën e parë të shekullit 21, provojnë me i shpjegu përmes asaj se na kemi qenë varfër. Domethënë është mendoj gabim ky konteksti i shpjegimit të kësaj. Po për më ndërlidh me ato që ka u folë më përpara, me dhoni pikpamjet e me ndlidhe me këto integrimet brenda shqiptare, kisha thonë që shumë sene edhe në kontekst ekonomik, në kontekst politik, edhe intelektual, shkencor, artistik, në sport, ma tepër janë produkti spontanitetit individual të shqiptarët, se so që kanë pas kontekst organizativ. E neve na vyt me gjithë një farë sinkroni, një farë lidhje neve shqiptarëve. Se spontaniteti individual të shqiptarët është shumë më i fuqishëm se so konteksti organizativ. Do neve na mungon që kjo koka organizative. Që kjo koka organizative, të mirë të këshe çfarë janë çdo elita politike duhet marrë për aty. Tash nëse ka nevojë me ndru, sepse ata janë njerëz që vendosin, ata janë vendimarrësit për këtë temë. Për shembull, nëse ndodhi diçka që segmenti po supozoj, segmenti i turizmit në Shqipëri është ka zhvilluar shumë dhe ka sjell profit, si rezultat i promovimit nga ona kosovarëve që kanë penetruar për spari herë në bregdetin shqiptar, themi mas liberalizimit të Shqipërisë, atëherë duhet marrë dhe elitat politike ose ata që vendosin me i dhonë kontekst organizativ këtij elementi. Nëse ka për shembull diçka që po promovohet shumë mirë në Vlorë dhe në Gërmi, që është produkt i spontanitetit individual, nuk është produkt i një organizimi të caktuar, atëherë duhet me ndërhyjë. Duhet me ndërhyjë në kontekstin pozitiv, sepse Albatrosi më parë tha që nëse këta hiç s'doin me një farë mënyrë për këtë farë punë ose kanë rol destruktiv, më mirë mos më pengu. Po na duhet me gjetë çfarë modus vivendi, çfarë sinkronin e kapacitetit tonë të madh, se na si kim kapacitet me prodhu shumë sana shumë gjonat kryesore, më të mëdha kanë ndodhur si rezultati i spontanitetit individual, mendoj unë, se sot që kanë ndodhur si rezultati i një organizimi të caktuar. Për shembull, puna futbollistëve të Kosovës që ka shkuar në Shqipëri, futbollistat e Kosovës që kanë dhënë tamam konotacion sporti dhe futbolli ekipit kombëtar shqiptar, as tifozët e Shqipërisë nuk kanë pas motiv me promovu kombëtarën e vet. O konë spontanitet individuali shumë njerëzve që kanë shku vetë, pavarësisht që kanë pas pengesa për atyne menaxherëve, njerëzve që kanë udhëheq aty që kanë qenë të tmerrshëm, mirë po, çaj spontaniteti individual jone e ka bën atë punë. Edhe puna e UÇK-s, nëse morëm në aspektin organizativ, na si na kon mas mirë në botë të organizuar. Na kemi pas shumë probleme të mëdha organizative. Po masovizimi i UÇK-s si rezultat i motivimit, në fakt burimit që vjen prej prekazit, masovizimi i UÇK-s ka ndodhur si rezultat i spontanitetit individual të njerëzve. Tash ky është potencial nacional, unë quaj. Ky potencial nacional ka nevojë me u kanalizu, ka nevojë me u orientu drejt. Po në shumë momente historike të na u keq përdorur ky potencial. Për shembull, nëse e morëm me figura me fondet gjëmbledhje me luftës që kanë qenë dy fonde. Spontaniteti individuali ka masovizuar ato fonde, i ka fuqizuar, mirë po konteksti organizativ i ka keq përdorur. Tash na më shumë folëm për keq përdorimin, se sa që folëm për atë potencialin e madh tonin nacional për mi bën ato fonde, sepse ne nuk kena pas kapaciteti institucional në Gjermani edhe në Francë, edhe në Britani të Madhe dhe edhe në Zvicër, që ato potencialet tona institucionale mi përdorur për mi kriju ato fonde. Ato janë kriju, tash spontaniteti individual i njerëzve i ka fuqizuar. Po tani më sani që ky kontekst organizativ i ka keq përdorur. Që kjo është çaj shkputja me ndëmilisneve, edhe ajo ideja e qendrës së gravitetit, po elaboroj edhe më aty që ndoshta pavarësisht që këto konturat e emisionit tonë nuk mundin me na leju me edhe këtë ide deri në fund, edhe pse kemi përmend në disa raste. Edhe kjo na hyn shërbim edhe në kontekst të integrimeve euroatlantike shumë, ekzistenca një qendre të gravitetit, me përcaktu qartë një farë platforme nacionale. Çka është interes i jonë nacional? Pavarësisht fenomeneve që ndodhin në nivele të ndryshme, pavarësisht spontanitetit individual, neve na vjen me pas një platformë tonë nacionale. Çka platformë nacionale duhet me qenë një farë udhërfysim i zhvillimit tonë dhe definimit të objektivave tona nacionale, sepse na ende nuk i dim, na folëm tash për identitet nacional, na folëm për identitet të Kosovarit, identitet të Kosovës, a ka dallim midis Shqipërisë edhe Kosovës, folëm për shumë tema, po na ende nuk i kemi definuar çka është objektivi jon, çka është qëllimi jon dhe interesi jon nacional. Për shembull, tema e përgjigjen në pyetjen kush është shqiptari bashkëkohor sot. Në mënyrë të natyrshme ajo përgjigjen në pyetjen kush është shqiptari bashkëkohor sot. Ripërkuvizon identitetin në esencë. Qëllimi shkurt veç edhe me 30 sekonda në këtë kontekst. Për shembull, na kemi debatuar shumë përpara, jo vetëm na, këtu kanë debatuar shumë njerëz, a është interes nacional, domethënë ka edhe rivalitet politik.
programor politik, nëse bashkimi kombëtar duhet më ndodhë, edhe është interes nacional. Tashna, për shembull, unë mendoj që bashkimi kombëtar nëse ekziston NATO edhe bashkimi evropian, nëse ekzistojnë të dyja, bashkimi kombëtar nuk është interes nacional. E tash objektivi joni nacional duhet me konë se si na i sinkronizojmë deputet nga Shqipëria, deputet nga Kosova në Parlamentin Evropian me mbështetje politikë caktuar sektoriale, sikur janë për shembull grekët dhe çipriot, sikur janë gjermanët dhe austriakët dhe Luksemburgu, apo ata sinkronizohen në këto struktura supranacionale apo ndërqeveritare që janë interes nacional i këtyre shtetit. Për shembull, për Gjermaninë ka qenë interes nacional antarësimin e NATO dhe antarësimin e Bashkimit Evropian. E tash çka qendra graviteti duhet me e definu. Nëse për shqiptarët është, për shembull, na nuk mundem të thonë që tash momentalisht është interes nacional për neve Bashkimi Evropian, përderisa ka që qëndrim Spanja. Spanja nëse vazhdon me qëndrimin e palëkundën që nuk e njeh Kosovën, i bën që Kosova si shtet nuk mund antarësohet kurrë në Bashkimin Evropian, rrjedhimisht kjo duhet më nuk duhet më konë objektiv joni nacional. Sepse na nuk mund të realizojmë antarësi këto situata hipotetike. Pa dosh me thonë zgjidhjen e këtyre temave, këtyre pyetjeve në tash. Do të përshtojnë në kontekst hipotetik, mirë po, çajo qendra gravitetit që pëquj, do duhet me pas përgjigje ose qendra gravitetit nuk duhet me konë komplet të izolume ose komplet të shkputur nga politika. Ato duhet me ndërvepru njëra me tjetrën. Këtu është problemi. Ne përballemi vazhdimisht me këtë lloj dualitetesh, me këtë lloj dualizmash. A do të ekzistojë Bashkimi Evropian apo s'do ekzistojë? A do na po qartë, po pikërisht duke nisur edhe nga ajo që the. Pastaj a do na njoh Spanja, a do jetë ajo kaq e ngurtë në këtë drejtim raport me Kosovën apo jo? Sepse ne domethënë si domethënë nëse i fusim gjitha vezet tona në një sport, atëherë është e mundur që mi humbim gjitha vezet. Prandaj ky lloj dualizmi na imponon që ne të bashkëpunojmë, të bashkëpunojmë kanë ekzistuar gjithmonë. Po zgjedhjen apo përcaktimin e objektivit tonë nacional. Po se nuk e kush e ka atë, domethënë atë moment për të parashikuar të ardhmen. Domethënë në një takim që patëm para disa ditësh me ambasadorët francezë projekton zhvillimet projektonin i doshë. Do zhvillimi projekton mundesh me projekton. Ambasadori francez në bibliotekën kombëtare, më fal, ai gjerman, tha që do të jemi këtu në 2045-ën, domethënë për të folur prapë edhe Europa do të jetë bashkuar. Sepse ishte ideja se kishte në sallë aty, domethënë një skepticizëm i bën pyetje studentët kanë përshtypjen se a do të ekzistojë apo jo kur të jetë 100 vjetori i luftës së dytë botërore. Atëherë, a do ekzistojë apo jo? Ai tha që po. Por nëse ka një ide që s'do jetë atëherë domethënë kështu do të shkosh atje në atë, nëse nuk ekziston do shkosh i ndar. Pra këtu është problemi. Prandaj të duhet vazhdimisht ama pajtohem me atë që thua. Ideja, domethënë ideja e Evropës bashkume ose projekti Evropës bashkume, në Berlin shtrohet sa i shërben interesit gjerman. Pavarësisht ekzistencës apo mos ekzistencës së Bashkimit Evropian, se na shqiptarët të mundna me projektu shpërbërjen e as fillimin e matuteshëm të Bashkimit Evropian. Po projekti Bashkimi Evropian në ndërveprim me neve, sa i shërben qëllimit tonë. Kjo definohet për neve, na e përcaktojmë tonë, sepse Bashkimi Evropian nuk është diçka që e ka synim të vetin ekspansionin territorial me tanka, me ushtri. Shtetet aplikojnë për më antarësu në Bashkimin Evropian. Edhe nëse shtetet aplikojnë për më antarësu në Bashkimin Evropian, ata shohin edhe duhet me pasë është interesi i atij shteti. Ka shtetet që nuk kanë interes më bashku në Bashkimin. Norvegjia e ka refuzuar me referendum 2 herë. Zvicra, po ashtu, nuk është interesuar me më antarësu në Bashkimin Evropian. Kroat, Islanda ka qenë u shkput, domethënë edhe ka dalë pe Bashkimit Evropian. Britania e Madhe tash është e kalu procesin e domethënë kisha pajtu komplet me ato elementet që i thoa për Britaninë e Madhe, sepse ka interesa të tjera, ajo po është temë tjetër, domethënë pelojmë atë temë për këtë moment, po domethënë kjo kualifikohet, kjo duhet mu definu. Përderisa na nuk i kem qëto trupat e specializuar tonat, që e mosin projektin apo idenë e caktuar në raport me politikat e caktuara sektoriale dhe nuk e dim për shembull në aspektin energjetik na nuk e kemi të definuar sa interes edhe çysh Zoti e ka folur në familje themi kushtim me Shqipërinë në kushton për mi sinkronizu potencialet energjetike e që nuk ka një trum ta quaj kushtimisht që punon në kontekst të sinkronizimit të potencialeve tona energjetike si politik sektoriale ose për shembull arsimin çfarë kemi në gjendje çfarë kemi që është sektor shumë i rëndësishëm e që arsimi duhet të shërbëj industrisë në shteti që është me sinkronizu me industrinë tonë nuk e kem një farë truni që merret me këtë punë po ju e dini fort mirë se çfarë pengesa administrative burokratike domethënë të panevojshme vendos Kosova për integrimin e eventualisht elitës ekzistuese në Shqipëri, a kur ka pas një farë komunikimi
do më thonë që është në vitet e 70-ta, apo Universiteti i Prishtinës është produkt me një farë mënyrë, o zhvillu në sojet të importimit të dijes nga Tirana në Prishtinë. Pavarësisht që u konë vendim politik më kriju Universiteti i Prishtinës atë kohë, po fuqizimi i Universitetit të Prishtinës dhe zhvillimi e ma vonë edhe lëvizjet politike kanë orë si rezultat i qati penetrimi që ka orë për Tiranës këtu, a sot për shembull na kemi një politikë caktuar sektoriale që kemi pengesat mëdha në komunikim, e lemu në bashkëpunime të mëtëtjeshme. E kjo është pasojë e mos ekzistencës së qasoj që unë pëquj qendër graviteti. E qartë pojenta, bloku i dyti reklamave dhe pjesa e fundit e emisionit. Edhe këtë vetë, shpërblejmë besnikrin tuaj duke dhuruar. Banes krejtësisht të mobiluar në Prishtinë. Thirr yll 100 thurje dhe aktivizo pakun me 5 GB për të bërë pjesë e lojës. IPKO, momenti yt. Një prej teorive në cilat kohëve të fundit në fakt ka prodhu shumë debat është që nacionalizmi si koncept është diçka që manifestohet edhe është reduktu vetëm në manifestime sportive. Por shkak se janë vetëm manifestime në masë ku mbledhen mira njerëz, intonohet himna edhe kushtimisht luftohet për flamur brenda rregullave të lojës. Edhe me qëllim kur konfigurova panelin për sonte i ika sportit ose një ekspertit sportit si temë se kohëve të fundit është bërimi shumë polemikave. Mirë po, du t'iki për te i kësaj. Nëse do të vazhdojmë të funksionojmë kështu, do të jemi rival në fushat sportit, e përmende ma herët që muzika edhe arti janë duke punu direkt, duke na bashku. Kjo është pyetja, a mund të ekzistojnë në sinkron gjërat që na dallojnë edhe gjërat që na bashkojnë edhe të mos keq përdorën? Po unë mendoj që kjo nuk është ndonjë shkencë e madhe në vetvete. Thjesht duhet mu pranu realitet, prapë insistoj te realiteti bashkëkohor i qytetuarit. Për fatë mirë, nacionalizmi sportiv është në nivel folklorik, do më thonë, gjatë fillon 5 minuta para ndeshjes, mundet me mbaru gjysmë ore pas ndeshjes. Nuk prodhon aso, sepse nacionalizmi prodhon edhe ideologji fashiste, të këqija, te populli shqiptar paka shumë është imun për kësaj komponentës negative të nacionalizmit. Dhe reduktimi në element folklorik për mu nuk është nëjë problem, sepse në Tiranë, kur lunë derbi Partizani dhe Tirana, njerëzit rrahën, thyen kokat, edhe nesër vazhdojnë jeta normale. Dhe më ato janë rivalitetit lokale dhe nuk është nëjë fund i botës. Por, pra për i vetë theksin të kush është shqiptari bashkëkohor sot. Sepse përgjigja në pyetjen kush është shqiptari bashkëkohor sot na sjell në gjenezën e problemit se shoqënia në Shqipëri, shoqënia në Kosovë, shoqënia në Maqedoni, në Maltëzi nuk ka kalu flet me nocione të mëdha, Bashkimi Evropian e tjera, por nuk ka kalu me një proces që është shumë i rëndësishëm, që është modernizimi i shoqënive tona. Modernizimi i shoqënive tona në kupton që duhet edhe narracioni publik më modernizu, formulimet që i përdorim, paradigmat që i përdorim, duhet të jenë përputhje me kohën. Ne flasim për Bashkimin Evropian, ndërsa ne përdorim koncepte që janë të shekullit kaluam në shumë gjëra tjera, për shembull që nuk shkojnë bashkë, tha profesori, Bashkimi Kombëtar, Bashkimi Evropian janë dy gjëra që nuk shkojnë bashkë, këto duhet më përcaktu cila është paka shumë e realiteti, cilin ne e dëshirojmë, e synojmë. Kështu modernizimi i shoqërive tona në të gjitha aspektet. Nuk flas vetëm në reforma administrative që janë letër. Reformat administrative ngelin në letër sepse shoqënia, ato janë shumë moderne në çështje, por shoqënia nuk është moderne për mi përqafu ato. Dhe ato krijohet një hendek, dhe ky hendek mundet me u rrit edhe më tepër, që pastaj ndikon te njerëzit, te brezi i shqiptarëve të ri, të cilët të adheu i vet nuk e gjejnë veten e tyre. Mirë, ma herët fole në momentin kur nuk e gjejnë veten te adheu yt, është problem identitar, është shumë esenciale. Kështu që për mua është shumë e rëndësishme ky modernizimi në çështje, modernizimi në gjitha aspektet e jetës që e kap edhe artin, e kap edhe kulturën, e domosdoshmërisht në fund pastaj kam e kap edhe politikën. Duket që sot televizionet s'pokun nga ajo që ka përcjell nuk e kanë shfaqur të gjitha në të njëjtën kohë filmin Skënderbeu As nëntorin e dytë. Të 54-s. Po është
dje po më duket, partija ka qenë një ekspozitë në Shqipëri dika për Skënderbeun si temë. Edhe një pjesë e mire e portreteve janë pikrisht si duke Akaki Horava, një aktor Gjorgjian sovjetik i cili e ka lujt Skënderbeun edhe ajo është imazhi që e kemi. Edhe ajo ku du dalë Albatros është popo, pajtohem që fëmijët e shikojnë Harry Potterin edhe krejt këta transformersat edhe çka shikohet sot në ditë sotit në Netflix e kudo. Po pyetja është, a ka nevojë për një diçka këtill konkrete, për një produkt sakt, edhe pse nuk jemi në gjendje 60 e kusur vjet një film të mirë me e bu. Ka shumë gjana që mund të bëhen. Për shembull mund të bëhen filma vizatimor me motive për historisë, cilat nuk kemi nevojë, është në gjithë nëse futesh në shembuj që i ke përreth, shet që ekzistojnë modele të tilla. Ka shumë gjana kreative që thjesht nëse ka vullnet dhe ka ide mund të bëhen. Filma vizatimor për brezin që ku ja shpjegohet historia, konteksti, me gjuhën që ata e kuptojnë. Që nëse kthehemi tash në vitet e 60-ta, 70-ta, TVSH-ja i ka pas prodhuar ato gjëra me gjuhën e kohës, po edhe me filtrat ideologjik të kohës. Tash nuk është jo fair pi brezit të ri që për njëjta gjëra, cilat na u kanë servu neve, mja u servu edhe këti brezit të ri, sepse në shumë shtete... Por shkak se neve na është dashur kohë me u dekontaminu prej. Në shumë shtete, përfshi dhe shtetet që kanë dalë pi tranzicionit, shembull konkret është Rusia, si shteti më i madh i bllokut komunist, ata i rikthejnë konceptit themelor që është edukimi qytetar. Edukimi qytetar në shkolla ka në misionin me rikonfirmu, pak thuhet, kam lexuar diçka kohëve të fundit, se lexoj me këtë temë si më ka shfaqur si pasion, me rikonfirmu patriotizmin rus nëpërmjet edukimit qytetar. Do të thonë patriotizmi është po ashtu pjesë e identitetit. Do të thonë kush është rusi bashkohor sot? Po flasim për një popull i cili ka traditë perandorake, një popull i cili shtrihet në 2 kontinente, ka qasje në 2 oqeane. Do të është linja transsiberike të duhet 7 ditë me tren me kalu, edhe para ndryshimi pe quj. Do të thonë Rusi ndodh ajo. Përderisa për shembull në Gjermani ka pas shkolla, edhe ka pas politika që shkollat me fol edhe me i eduku njerëz në kontekst kundërt me nacionalizmin. Se ata kanë ndërsuar mërë në Gjermani që u konë negative për kontekstin dhe për zhvillimin e shtetit Gjerman. Ka deviju po. E tash terrorist, ata kanë studiu mirë dhe kanë konsideruar ato dhe kanë bën ato objektiv veti nacional. Pse objektiv veti nacional? Sepse shkollat ruse vlerësohet me konë shkolla shumë të avancuara. Shkolla që kanë prodhuar shkencëtar të tanafushave, edhe të fushës mjekësisë, të fushës gjitha fusha, po thuj se ata. E tash qysh e kanë bën ata atë shkollë. E kanë bën atë shkollë, domethënë qysh kanë ardhur ajo, kanë ardhur si rezultat i një sakrificit modhe nacionale që e kanë pas. Kur Gjermanët kanë rrinë te Moska, kur kanë ardhur deri te Volga. Edhe ata u dasht me ringjall kën, me ringjall çfarë shpirtin e madh rus, që ata i thojnë. E tash qysh me ringjall çfarë potenciali nacional, se çdo këmbë ka atë potencial nacional, ti thonë që na rus jem patriota, duhet më unis më ka du fëmijëve. Po gjeneratat për shembull kom studenta që tash i kanë 18 vjet. Studentat që domethënë janë rrit pas luftës në Kosovë. Kanë lind pas luftës. Po, më fal, kanë lind pas luftës. Domethënë se vitin e kaluar kemi student ashtu. Kena po studenta që kanë për shembull 2 vjet më përpara kanë gjenerata përgjithësuar për shkakun se kanë gjenerata 98, so kanë signifikante. Do më pak lindje ka pas. Tani 99 nuk kanë pak më e modën, 2000 u kanë më e modën. Domethënë janë gjenerata e tash kjo gjenerata që ka lind pas luftës. O shumë interesant karakteristikat nëse fokusohet njëri me i po, njerëzit që tulen ty në auditorium aty. Janë të ndryshëm, nështë është kualifikim ekstrem kjo që po thonë të ndryshëm, por nuk i kanë ato karakteristikat të themit ose mënyrë të mendumit, mindset, që forë kone gjenerata ma para. Nuk janë diçka kriteri. E tash që ky produkt, pe quj kushtimisht, është produkt i joni, që e kem kryuna. E tash shoqënia ma vonë konë produkt i këtyne, edhe si transformohet ajo. E tash rëst për një moment caktuar historik e kanë realizuar se kanë rrinë me konë superfuqi. Ty pas shkollat forta. Ty pas shkollat tepër të forta rëst. E tash duhet me rikthy elementin patriotik te elementi shkollë. Prandaj pe konsideroj shumë strategjike te kjo, edhe rëst t'ju rikthy në botë me çat potencialin e vet natyror mas pore që e kanë, për me u rikthy në përdorim racional të këtyre potencialeve. Me i përdorur racionalisht ato potenciale natyrore që i kanë, i bojnë vetëm përmes njerëzve të edukum, sistemit arsimor. Nuk janë kaj sinkronizojnë këto farë potencialesh. Përderisa na
na tash në qofse, sepse janë modele këto. Tash pavarësisht se nuk I dojmë na fort, po ka plot sene që duhet mi pas si model. Na më shumë ti ke modele për perëndimit, duhet mi pas modelet për perëndimit mendoj, edhe ka modelet perëndimit në Kosovë, por çka element këtu po flasim se mundën me ta akuzu për hapje të ndikimit rus në jo, shumë antirus. E di po mirë po është model. Po ndërprej aty antirus, nuk jam anti-popullit rusën, po anti-politika putiniste, çfarë ka mendalesh. Kur po flasim për një film që na e ka lënë Bashkimi Sovjetik Dhurat me qëllim po e përdori këtë term me rrezik të qenit I keq cituar, përmendet që mund bëhen filma vizatimor. Një çështje tjetër që dua ta prek është a ka në fakt potencial edhe letrar që të shndrohet në produkt pak më interesant ose që të përdoret në këto primesat e edukimit kombëtar. Dhe këtu po flas prej çato veprave të kadarese këtej edhe gjërave që janë kriju në komunizëm por edhe më pas. Po këtu unë jo rastisht të vura theksin të modernizimi. Modernizimi ka shumë elemente. Përfshi edhe faktin të thotë që brezit të ri duhet mi fol me gjuhën e tyre, duhet mi fol me kontekstin, mindsetin që tha profesorit të tyre. Dhe çdo respekt për krijuesit e mëdhej, po duhet thoni realitet. Ne jemi rrit me ta, me emrat e mëdhej që I përmene. Por ky brez nuk është rrit me ta. Ata janë që I takojnë shekullit 20, janë produkti shekullit 20. Edhe gjërat që kanë prodhu gjitha ta emra janë mbrana kontekstit shekullit 20. Tash ka ardhur koha që ti flasim me brezin e ri me gjuhën e shekullit 21. Dhe unë mendoj që ka potencial, ka plot shkrimtarë të mirë, ka plot artistat të mirë, cilët nuk kanë nevojë me shku në Gjermani, me shku në Amerikë, me shku në Britani për me konfirmu dijen e tyre, ato mund ta bëjnë edhe këtu. Po kjo nuk bëhet pa e kuptuar faktin, pa dhënë me pas guximin e me thonë përgjigjen e pyetjen pse shqiptari kudo që jeton, a jeton në Tiranë, a jeton në Prishtinë, a jeton në Gostivar, në Tetova, Preshev, menon ç'është me ikë prej këtu. Pa dhënë përgjigjen këtë pyetje, këto tjera të binë ujë. Po mendoj që në gjithë këtë diskutim që patëm edhe për arsimin edhe për dilemat e mëdha të kombit edhe bashkëpunimit, mendoj që në mendsinë tonë ekziston një element që mund definohet si raporti statikës me dinamiken. Përgjithsisht të ne mendohet që në momentin që njerëzit duan të marrin një diplomë, përgjithsisht, edhe me atë kryejnë punën vetë edhe zëjnë punë. Apo mbaron kryet përvarësia e Kosovës edhe gjërat e tjera do vinë natyrshëm. Apo do të shkojmë Bashkimin Evropian dhe gjërat e tjera do të jenë natyrshme. Ose na hiqin vizat. Po, hiqin vizat edhe të ne rregullohemi. Ose ndron dy liderë politikë aktual që janë edhe siç mendohesh në Shqipëri, për shembull për zotin Nano, zotin Berisha, dhe shpërton Shqipëria dhe edhe pastaj vjen një gjenerat tjetër. Nuk ndodh kështu. Mendoj që ne në sistemin tonë arsimor, por edhe në përgjithësinë e edukatit qytetare që përmendi Albatrosi ne duhet të fusim një koncept dinamik të përballjes me ndryshimin edhe ndryshimit tonë të vazhdueshëm. Ky është momenti I cili neve do na çojë përpara. Ne kemi gjëra statike. E bëj këtë do jemi lumtur. E bëj këtë do zej punë. E bëj këtë do shpëtojmë. E bëjmë edhe këtë do na pranojë Bashkimin Evropian. Jo. Nuk mund ndodh kështu dhe nuk ndodh kështu. Ne duhet të shkojmë me objektiva të cilat kanë brenda dinamizëm. Të tipit të mirëqenie qytetare, demokraci më të madhe, liri më të madhe për individin, respekt më të madh për liritë individuale dhe zbatimin e tyre, mos diskriminim. Dhe gjërat të cilat kanë bëjnë janë të prekshme, edhe janë dinamike, ku secila gjë që del në rrugë shikohet në mënyrë dinamike dhe jo statike. Kjo mendoj që është mungesa më e madhe e sistemit tonë arsimor, po edhe edukimit që u japim ne fëmijëve në familje. Në fakt edhe ne nuk kemi edukuar vetë ashtu, edhe na duhet I takon brezit tonë që të bëjmë domethënë përpjekje mentale shumë mëdha, që të paktën një moment ta kemi edhe vetë të tillë që të mund t'ia transmetojnë trive dhe ata të jenë më ta kapin më lehtë, sepse natyrshëm e kapin më lehtë. Lart, gjithu ta them një gjë që pa e tepruar. Në pikpamjen time identiteti ka 3 komponente. Ka komponenten e kulturës, që lidhet gjuha, tradita, tjera. Ka komponenten e folklorit, mitet, që jo domosdoshmërisht do të thonë dikush e përqafon, dikush nuk e përqafon. Edhe është një element I tretë që të shqiptarët nuk është eksploruar kurrë, jo për fajin tonë, por fakti që s'kemi pas mundësi ta është qytetaria. Qytetaria është një koncept që eksplorohet vetëm liri. Qytetaria nuk mund të eksplorohet në robëri. Ne kemi qenë të robëruar, dësa shqiptarët në Shqipëri kanë qenë në shtetin e vetë, po
prap kanë qenë të pushtum nga brenda, si thuhet. Edha, qytetaria nuk është eksploru asnjëherë, me këtë fakti që nuk është eksploru asnjëherë, ai rrethi i përmbylljes së identitetit gjithmonë ka ngel, domethënë si pa i vënë fundin. Tash, duke qenë në liri, ne nuk duhet ta ngurrojmë, ta eksplorojmë koncepte këtë fushën e qytetarisë si pjesë të identitetit. Nuk mundemi me dhanë përgjigje kush është shqiptari bashkëkohor sot, pa arë në një pajtueshmëri universale brenda shqiptarëve, dhe kjo nuk është absolutisht qendra çështje politike, cilat janë vlerat qytetare tona sot. Vlerat qytetare tona sot, ne flasim Bashkimi Evropian, demokracia, flasim gjëra të cilat jo domosdoshmërisht besojmë në to. Jo domosdoshmërisht jemi gjendje mi transmitu, mi artikulu në vepra. A nëse ka diçka që unë kisha dash me transmitu të njerëzit që na shikojnë, qofshin ata barë institucionet, apo thjesht prindër bashkëqytetarët tonë, është që mos ngurrojmë ta eksplorojmë dimenzionin e qytetarisë shqiptare. Që qytetaria shqiptare nuk ka të bëjë fare me faktin e shtetat si Kosovës, e shtetat si Maqedonisë, apo e shtetat si Shqipërisë. Është një vlerë e jona e përbashkët e dallueshme nesër në Bashkimin Evropian, për cilin flet profesori, cila është vlera jonë e dallueshme, me çka njihemi ne në botë, përpos si ato gjërat që na invesh. Rreziku kur e fton do shkrimtar në emision është që e bën lajmërimin e emisionit më të mirë se ti, duke falendëruar Dash Bërzullin, Albatros Rexhën dhe Avni Mazrekun, këtu është lajmëroi Klikun për sonte, shihemi nesër, miru pafshim.